Të nderuar teleshikues, përshëndes nga lajmet e orës 15 në Top Channel, kundër zhvillimet kryesore të ditës ju ftoj të ndiqni. Një ditë pasi prokurorët dhe oficerët gjyqësor kontrolluan banesën e Sajmir Tahirit dhe nuk gjetën asgjë implikuese në hetimin ndaj tij për lidhjet me Habilajt, ish ministri i Brendshëm sot është përballë prokurorëve. Prej 60 minutash ai ndodhet në gjykatën e krimeve të rënda ku po merret në pyetje. Edi Rama e mbajti fjalën dhe hoqi buxhetin Akademisë së Shkencave. Në mbledhjen e sotme të qeverisë, fondi prej 110 milion lekësh për vitin e ardhshëm i kalon Ministrisë dhe Universiteteve për kërkim shkencor. Qeveria pret reformimin e Akademisë, ndërsa në këtë situatë edhe presidenti Meta po mban pezull dekretimin e kryetarit Gudar Beqiraj. Pak orë pas zbutjes së qëndrimeve të qeverisë greke, presidenti Pavlopoulos lëshon deklarata që nuk janë në linjën e ministrit Kocias. Ai tha se miqësia me Shqipërinë nuk mund të ketë kosto të njëanshme dhe se nuk mund të rrinë duar kryq ndaj sjelljeve të Tiranës. Sipas tij, qëndrimet e Shqipërisë nuk shkojnë me aspiratat e një vendi kandidat për në Bashkimin Evropian. Tetori është muaj i luftës kundër kancerit të gjirit. Lezhë u zgjodh këtë vit për të zhvilluar një aktivitet për sensibilizimin e vajzave dhe grave për këtë sëmundje. Jo vetëm të mbijetuarat, por edhe familjet e tyre përcollën mesazhe në këtë aktivitet, i mbështetur nga Ambasada Amerikane dhe Top Media. Donald Trump urdhëron publikimin online të 2800 dokumenteve që lidhen me vrasjen e John Kennedy gati gjysmë shekulli më parë, por për shkak të trysnisë nga FBI dhe CIA, u vendos të bllokohet një pjesë e informacioneve që duhet të shfrytëohen të paktën edhe për 6 muaj. Deri tani të dhënat nuk janë bombastike, por kanë hedhur më shumë dritë për ngjarjen. Një ditë pasi prokurorët dhe oficerët gjyqësor kontrolluan banesën e Sajmir Tahirit dhe nuk gjetën asgjë implikuese në hetimin ndaj tij për lidhjet me Habilajt, ish ministri i Brendshëm sot ndodhet përballë prokurorëve. Prej rreth 60 minutash ai ndodhet në gjykatën e krimeve të rënda, ku po merret në pyetje prej tyre. Anila Hoxha ndodhet pranë prokurorisë së krimeve të rënda dhe na sjell detajet më të fundit. Anila, përshëndetje. Përshëndetje. Kur mbriti zoti Tahiri në prokurori dhe sa pritet të vijojë dëshmia e tij? Në fakt ashtu si ishte shkruar dhe në ftesën për të pyetur, Sajmir Tahiri ishte korrekt. Mbriti fiks në orën 14:00 këtu në prokurorinë e krimeve të rënda, ndërkohë që me njën mbas tij janë drejtuar prokurorisë dhe 2 avokatët mbrojtës, zoti Artan Hajdari dhe Maksim Haxhia. Të tre ata aktualisht ndodhen prej 1 ore përballë 2 prokurorëve të dosjes Habilaj, prokurorit Vladimir Mara dhe prokurorit tjetër Dritan Premçi. Nuk bëhet e ditur se çfarë po deklaron dhe për çfarë po rrëfen zoti Tahiri, ndërkohë që ajo për cilën ai po pyetet dihet që është në lidhje me dosjen Habilaj. Një ditë më parë, oficerët e policisë gjyqësore ishin në shtëpinë e zotit Tahiraj, ku dhe konstatuan se nuk ishte asgjë që mund ta implikonte atë në çështjen Habilaj. Nuk mund të them se sa do të zgjas dëshmia dhe rrëfimi i zotit Tahiraj këtu në prokurorinë e krimeve të rënda, por për çdo gjë ne do t'ju informojmë. Mirë, Anila, të presim gjatë edicionit nëse ke të reja të tjera. Faleminderit. Edi Rama e mbajti fjalën dhe i hoqi buxhetin Akademisë së Shkencave. Në mbledhjen e sotme të qeverisë, fondi prej 110 milion lekësh për vitin e ardhshëm i kalon Ministrisë dhe Universiteteve për kërkim shkencor. Qeveria pret reformimin e Akademisë, ndërsa në këtë situatë edhe presidenti Meta duket se po mban pezull dekretimin e kryetarit Gudar Beqiraj. Edhe pse në projekt buxhetin e vitit 2018 ishte parashikuar shumar prej 110.5 milion lekësh për institucionin e Akademisë së Shkencave, këtë të premte, kryeministri Edi Rama gjatë mbledhjes së qeverisë ka kërkuar që ky fond t'i kalojë Ministrisë së Arsimit, e cila më pas do ta vendosë në dispozicion të universiteteve për kërkim shkencor. Burime nga qeveria thon për Top Channel se kjo nuk do të thotë që ka një kërkesë për shkrirje të Akademisë së Shkencave, përkundrazi, sipas tyre, ky institucion duhet të vijojë punën, por nuk do të financohet nga paratë të takse paguesve deri në reformimin e tij. Duke u ndalur tek reformimi, kreu i grupit të punës Apollon Baçe theksoi se janë ende në pritje të dekretimit të Gudar Beqirajt nga presidenti. Në këtë moment në akademi ajo që ka qenë caktuar në kryetar dhe dorëheqjen, ajo që sekretar akoma nuk është firmosur merrimi i tij nga presidenti, kështu që ngelemi në një bos. Por burime për Top Channel nga presidenca thonë se kreu i shtetit nuk po vepron nëpërmjet dekretit për t'i hapur rrugë arritjes së një marrëveshje mbi reformimin e këtij institucioni.
Reformimi i cili sipas të njëjtave burime kërkohet edhe nga ana e presidentit, por për Apollon Baçën presidenti ka vetëm rolin e arbitrit. Presidenti është në rolin e dikujt që shikon arbitrit, që shikon teknikalitetet e problemit. I kontaktuar nga Top Channel, kryetari i zgjedhur i Akademisë së Shkencave Gudar Beshiraj shprehet se është në pritje të dekretimit dhe se nuk është në dieni të asnjë pengese. Ky është Top Channel. Pak orë pas butjes të qëndrimeve të qeverisë greke, presidenti Pavlopoulos lëshon deklarata që nuk janë në linjën e ministrit Kocias. Ai tha se miqësia me Shqipërinë nuk mund të ketë kosto të njëanshme dhe se nuk mund të rrinë duar kryq ndaj sjelljeve të Tiranës. Sipas tij, qëndrimet e Shqipërisë nuk shkojnë me aspiratat e një vendi kandidat në Bashkimin Evropian. Aleksandër Marku sjell detajet nga Selaniku. Ne kemi thënë se e duam perspektivën e Shqipërisë për të ardhmen dhe e dim që në kohë të vështira Grekët dhe Greqia i kanë qëndruar pranë. E përjetuam këtë gjastinës së verës, sepse ne fikim zjarret reale që ndizen, por kjo nuk mund të jetë një miqësi që kushton në mënyrë të njëanshme. Shqipëria duhet ta perceptojë këtë dhe sidomos udhëheqja e sotme e saj që fatkeqësisht çdo ditë jep shembuj që nuk i përkasin vetëm Greqisë në veçanti, por në përgjithësi shembuj të cilët nuk i përshtaten një shteti antar të komunitetit ndërkombëtar. Ndonse më herët shefi i diplomacisë greke kishte vlerësuar tërheqjen e qeverisë shqiptare nga prishja e ndërtimeve në Himar dhe kishte folur për një frymë të re dialogu mes palëve për zgjidhjen e çështjeve pezull midis dy vendeve, Pavlopoulos ka vazhduar përsëri të mbajë qëndrim të rreptë ndaj Tiranës zyrtare, duke theksuar se me sjelljet që shkelin në rënd të drejtat themelore të njerëzit, midis tyre dhe të drejtat e minoritetit grek dhe të drejta ndaj pronës, nuk ka asnjë mundësi për të thënë se Shqipëria ka një perspektivë europiane. Si vend përgjegjës në Ballkan që ka detyrim të vendosë se kush mund të bëhet antar i Bashkimit Evropian, Athina nuk mund të rritë duar kryq ndaj sjelljeve të tilla të Tiranës, që po minon vetë perspektivën e saj europiane, ka përfunduar mesazhin e tij presidenti grek. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku. Dhe ndërkohë që Athina shfaqen shenja acarimi për shkak të Himarës, banorët atje po zhvillojnë takime me përfaqësuesit e qeverisë për çështjen e pronave që i prek plani i rikualifikimit urban. Qeveria garanton se nuk ka tërheqje nga projekti, ndërsa zëvendës ministri Artan Shkreli u tha banorëve që të dorëzojnë dokumentet për regjistrimin e pronave, për të cilat ata kanë pretendime, prona për të cilat do të bëhen dëmshpërblimet. Nuk do të ketë tërheqje të qeverisë nga plani i rikualifikimit urban të Himarës të miratuar në Këshillin Kombëtar të Territorit. Përfaqësuesit e ekzekutivit apelojnë që banorët të paraqesin dokumentat në takimet e ardhshme. Sot një javë të jenë në dispozicion të këtyre pretendentëve për prona, të cilat kanë dokumentat, të paraqesin këto dokumenta të njëjtën tjetër në mjediset që do vënë në dispozicion bashkia. Një gjë është e qartë dhe sigurt që ky projekt do të vazhdojë, nuk ka kthim mbrapa atë projektit. Qeveria shqiptare i ka marrë gjitha masat, kanë nxjerrë edhe fondin e shpërblimit duke llogaritur sikur të gjithë pronarët do t'i rregullojnë pronat e tyre dhe do t'i hipotekojnë pronat e tyre dhe natyrisht që këto do t'i marrin pikërisht ata që do ta çojnë këtë procesin e regjistrimit deri në fund. Përfaqësuesit të qeverisë po vazhdojnë bisedimet me banorët që pretendojnë tapit për objektet që preken nga projekti. Zyrtarët të Ministrisë së Infrastrukturës, Bashkisë së Himarës, Hipotekës së Vlorës dhe Aluiznit zhvilluan takime për të orientuar banorët se çfarë dokumentesh duhet të kenë në dispozicion. Ne si bashki, gjithë struktura jonë është e angazhuar, është në dispozicion të qytetarëve dhe për t'i orientuar se çfarë dokumentacioni duhet të kenë ata në mënyrë që ky projekt shumë i rëndësishëm për bashkinë tonë, por edhe për vetë qytetarët të finalizohet me sukses. Ka nisur zbatimi i platformës së bashkëqeverisjes me qytetarët. Kryeministri deklaroi se përmes saj do t'i jepet zgjidhje direkte çdo problemi. Rama prezantoi stafin me 25 persona që do të merren me ankesat e njerëzve dhe problematika sipas tij do të zgjidhet drejt për drejt me institucionin përgjegjës. Në kuadër të platformës së bashkëqeverisjes me qytetarët, kryeministri Edi Rama prezantoi 25 punonjësit që do merren me ankesat e tyre. Ka filluar aktiviteti i platformës, është ende në embrion, por edhe me kaq ne kemi mundur të konstatojmë vlerën shtuar të këtij instrumenti për t'i dhënë përgjigje në kohë reale dhe për t'i dhënë zgjidhje ankesave dhe kërkesave të qytetarëve. Për kryeministrin, ajo që nuk ka funksionuar në gjithë këto vite me zyrën e ankesave është fakti që as godina më e rëndësishme nuk ka mundur të jap njerëzve përgjigje për problemet e tyre, për arsye se procesi nuk finalizohej. Kjo platformë krijon mundësinë që ta zgjidhësh problemin direkt me përgjegjësi direkt
që sipas kushtetuesve dhe ligjit janë aty për të zgjidhur problemin. Dhe kjo gjë sipas kryeministrit do të realizohet nëpërmjet kontaktit të vazhdueshëm me njerëz të caktuar nga brenda ministrive dhe institucioneve që nuk do e delegojnë problemin në vend tjetër, por do e zgjidhin në vend. Jemi gati me një rrjet antarësh për ta kthyer platformën në një instrument në dorën e çdo shqiptari dhe çdo shqiptare në përpjekjen për Shqipërinë që duam me shtet, me punë, me mirëqenie. 800 kandidat aplikuan për këtë projekt dhe në fazat e seleksionimit u reduktuan në 25 të tillë që u trajnuan intensivisht për mënyrën se si do trajtohet çdo ankesë e kërkesë. Policia arrestoi një 30 vjeçar nga Librazhdi i cili po lëvizte me 2 minë artizanale me eksploziv C4. Policia e kryeqytetit thotë se ato ishin të lidhura me aparat celular dhe mund të përdoreshin për ngjarje të rënda kriminale. I riu nuk ka pranuar të flasë, por besohet se ai mund të jetë pjesë e një grupi të rrezikshëm për prodhimin dhe shitjen e lëndëve plase. 2 minë artizanale me eksploziv C4 të telekomandueshme në distancë janë sekuestruar nga policia e Tiranës në mbrëmjen e së njëjtës në një operacion të zhvilluar në zonën e Unazës së Re. Pas informacioneve në rrugë operative blu të kryeqytetit kanë arrestuar 30 vjeçarin nga Librazhdi, Landi Goli si posedues të lëndës së fuqishme plasëse. Policia që ishte vënë në ndjekje të tij e vuri në pranga të riun teksa qëndronte i ulur në një lokal në zonën e njohur si Asiri. Minat e lidhura me aparat celular për shpërthim në distancë dyshohet se do të përdoreshin për ngjarje të rënda kriminale, por pas kontrolleve të riut nga Librazhdi i është gjetur edhe një sasi e konsiderueshme prej 215 gramësh lëndë narkotike e llojit kokainë. Policia ka nisur hetimin për të zbuluar qëllimin e minave artizanale dhe porositësit e tyre. 30 vjeçari nga Librazhdi nuk ka pranuar të flasë para hetuesve, të cilët besojnë se ai është pjesë e një grupi të rrezikshëm që operon në prodhimin dhe shitjen e lëndëve plasëse. Një minë të tillë në tregun kriminal mund ta sigurosh për një shumë që varion nga 3 deri në 4.000 euro. Operacionet antidrog vijojnë në mbar vendi, në Durrës u sekuestruan heroin dhe hashash. Policia e qytetit bregdetar vuri në pranga 3 persona, ndërsa vazhdon hetimet për të zbuluar bashkëpunëtorët e tjerë të rrjetit. Në 2 operacione gjatë 24 orëve të fundit, policia e Durrësit sekuestroi kanabis dhe heroin. Deri Mona, 52 vjeç, banues në Durrës, Arjan Abdyli, 20 vjeç, banues në Durrës dhe Lika Bili, 64 vjeç, banues në Krujë, u arrestuan ndërkohë që 1/4 po ndiqet në gjendje të lirë. U gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. 117 gram lëndë narkotike dyshuar e llojit heroin, ndar në disa doza si dhe 18 doza të tjera në banesën e shtetases ER 31 vjeç. Një peshore elektronike, 400.000 lekë, 11 aparate telefonit celular. Gjithashtu, u sekuestruan 22 kg e 450 gram lëndë narkotike dyshuar e llojit cannabis sativa, e ndarë në disa fazë. Hetimet në bashkëpunim me prokurorinë vijojnë për zbulimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet. Policia e Durrësit arrestoi një punonjës të drejtorisë vendore për shpërdorim detyre. Me urdhër të prokurorisë, Krenar Behari me detyrë oficer krimesh u arrestua, pasi nuk ishte zbatuar vendimin e prokurorisë për të ndjekur në gjendje të lirë një person. Behari e ka arrestuar atë edhe pse prokurori i gatshëm kishte kërkuar hetim në gjendje të lirë. Për veprim arbitrar, prokuroria kërkoi nga gjykata vendosjen në masën e sigurisë arrest me burg. Me gradën nën komisar, Behari ka zëvendësuar pak muaj më parë në detyrë për një periudhë disa ditore edhe shefin e krimeve në policinë e Durrësit. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Kandidatët për të drejtuar 16 spitalet rajonale në vend kanë nënshkruar sot konkursin me shkrim. Ata do të kalojnë 3 faza testimi, ndërsa Ministri Aman Arstiliu deklaroi se për herë të parë zhvillohet një konkurs transparent për zgjedhjen e drejtuesve të spitaleve. Nis zyrtarisht gara për drejtorët e rinj të spitaleve universitare dhe rajonale. 53 kandidat u testuan me shkrim ditën e premte për të qenë drejtues në një nga 11 spitalet rajonale dhe 22 të tjerë për një nga 5 spitalet bashkiake. Është herë e parë që ndodh në historinë e shëndetësisë emërimi në bazë të një procesi transparent mbi baza meritokracie për drejtuesit e shëndetësisë. Çdo konkurs do të jetë mbi baza meritokracisë dhe mbi baza të procedurave transparente. Por
testimi me shkrim është vetëm një nga filtrat. Ministri e Shëndetësisë thotë se pjesëmarrësit do të kalojnë nëpër disa faza. Janë 3 faza. Faza e parë është faza e kandidimit pra me dosje. Nga 84 dosje të cilat ose aplikues të cilët kanë ardhur në fazën e parë, vetëm 75 e kanë kaluar filtrin pra për plotësimin e kritereve të vendosura. 75 kandidatët që sot janë në fazën pra të testimit me shkrim dhe 3 nëntor do të zhvillohet intervista me gojë e kandidatëve nëpërmjet një komisioni ad hoc, i cili tashmë është përcaktuar, do të intervistojë këto kandidatë. Ky komision ad hoc përbëhet nga ekspert kombëtar dhe ndërkombëtar. Sipas shëndetësisë, provimi me gojë do të zhvillohet në datat 1, 2 dhe 3 nëntor, ndërsa drejtuesit e rinj të spitaleve do të shpallen pas numërimit të pikëve për çdo fazë. Zjarfiksit në Durrës po sensibilizojnë nxënësit si të shpëtojnë në rast të zjarri, por shumë shkolla në këtë qytet nuk kanë as kushtet minimale të mbrojtjes nga zjarri, janë pasinjalizues për flakët apo shkallë emergjence. Shkolla dhe konvikte në Durrës nuk kanë asnjë standard sigurie në rast zjarri. Shërbimi mbrojtjes nga zjarri po inspekton godinat arsimore. Në shumë shkolla rrjeti elektrik është i amortizuar, ndërsa sistemi i diktim sinjalizimit mungon. Edhe shkallët e emergjencës mungojnë në çdo shkollë publike, me përjashtim të gjimnazit Naim Frashëri. Në të tilla kushte, shërbimi i zjarrfiksëve në Durrës po punon për ndërgjegjësimin e nxënësve. Do të vazhdojmë këtë edhe në përveçmjet të shkollave tjera të përgjithshme të gjimnazeve në bashkinë e Durrësit dhe kërkojmë të sensibilizojmë sidomos moshën e re, të ngrejmë grupe vullnetare, të cilat në bashkëpunim me drejtorinë tonë, me inspektorët tanë, do bëjnë të mundur që t'u gjenden sa më afër qytetarëve të bashkisë Durrës. Të aktivitetet të tjera vlenë shumë, edhe vlenë shumë për moshën tonë, pasi na bëjnë që t'jemi të gatshëm, t'i bëjmë ballë edhe këtyre rreziqeve që edhe duam edhe s'duam ne ndodhin. Përtej demonstrimeve të mirë përgatitura deri në detaj, në realitet zjarrfiksit përballen me një sër problemesh, duke nisur që nga ndërhyrjet e paligjshme të banorëve në përlagje, të cilët kanë ngushtuar rrugët, duke vështirësuar mbërritjen deri te objektet në flak. Bashkia e Tiranës nisi rehabilitimin e tregjeve të frutaperimeve dhe premton se brenda 2018-s do të ketë një rrjet modern në çdo njësi të kryeqytetit. Gjatë nisjes së punimeve në rrugën Minepeza, kryebashkiaku Velia i tha se do të jepet fund shitjes në rrugë. Shitja e frutaperimeve nuk do të bëhet më në rrugë dhe trotuare. Ky është një nga premtimet e kryetarit Veliaj që thotë se brenda 2018-s do të ndërtojë tregje të reja në çdo njësi të Tiranës. Nuk mjafton vetëm të kemi pazarin e ri, ne duhet të kemi të gjithë rrjetin ku shitet nëpër lagjet tona. Fatkeqësisht në shumicën e lagjeve tona shitet poshtë pallatit, shitet trotuar, shitet buz kanaleve, turave xeza, buz pusetave, kjo nuk është higjienike. Për kryebashkiakun e Tiranës, kjo nismë garanton veçanërisht kushte të përshtatshme higjieno-sanitare dhe jetën e tregtarëve. Por, Velia i thotë se ndërtimi i tregjeve të reja pastron edhe qytetin. Ky është tregu ynë i tretë, në shumë pak kohë, ne mbaruam tregun në njësi numër 2 pas pazarit të ri, filluam tregun të njësin 5, do të vazhdojmë me tregun në njësin 8, dhe ky është tregu njësis 9, dhe deri në fund vitit tjetër, ne do kemi përfunduar të 24 njësit me tregje moderne, ku të ndahemi njëre mirë nga një eksperiencë 100 vjeçare e shitjes në rrugët e Tiranës. Punimet për rehabilitimin e tregut Minepeza përfshin ndërhyrje në një sipërfaqe prej 400 metra shkatror dhe ku ka mundësi tregtimi në 51 tavolina. Qyteti ka pëson një ndotje të jashtëzakonshme, në momentin që shitet kudo, lien arka kudo, mbulohet çdo lapidar, çdo ramp për personal me aftësi të kufizuar, kjo nuk mund të vazhdojë. Kështu që edhe për ta liruar qytetin, edhe për ta pas më kollaj pastrimin duke qenë zona të qëndërzuara, ne do të fokusohemi këtë treg. Hashim Thaçi nuk të riqet nga propozimi i tij që kosovarët të pajisen me pasaportat e Shqipërisë. Madje ai e mbrojti në një intervistë dhe ndërstandard. Ai thotë se izolimi që Komisioni Evropian po i bën Kosovës nxori në dritë idenë e dy shtetësisë. Por ai thotë se kjo përjashton të drejtën e votës së kosovarëve në Shqipëri. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi theksoi edhe një herë për ndërstandard se propozimi i tij mbi pajisjen e shtetasve kosovar me pasaporta shqiptare është në përputhje të plotë me ligjin. E u përpoq njëkohësisht të davariste shqetësimin e Shqipërisë së Madhe. Komisioni Evropian ka qenë i padrejtë ndaj Kosovës, u shpreh Thaçi, për këtë arsye qytetarët e saj e kanë humbur besimin në një agjende pozitive për vendin.
Izolimi që po bëhet atyre me vizat është arsyeja që nxori në dritë idenë e nevojës për shtetësi shqiptare. Umbetet kosovarëve vazhdon Thaçi të vendosin nëse dëshirojnë dy shtetësi apo jo, por nëse Komisioni Evropian e ndjek linjën e këtij izolimi, nuk është çudi që të ndodhë një gjë e tillë. Prishtina ka përmbushur plotësisht 94 nga 95 kriteret për liberalizimin e vizave, kujton presidenti. Ne kemi qenë lojtarë, por përmbushja e këtyre kritereve nuk është përblyer nga Komisioni, i cili është fokusuar vetëm tek Serbia dhe shqetësohet vetëm për të e jo për shtetet e tjera të Ballkanit Perëndimor, është argumenti i tij. Pyetjes nëse e kishte diskutuar propozimin e tij me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, Thaçi u përgjigj duke thënë se mesazhi i tij ishte i qartë për të gjithë. Fakti që kosovarët mund të kenë shtetësi shqiptare është hyrë ndër standard të ngrejë edhe çështjen e të drejtës së votimit, çka nxit sipas gazetës shqetësimin e një Shqipërie të madhe. Thaçi e hodhi poshtë si të pavend një ide të tillë duke shpjeguar se nisma e tij ka të bëjë me lirinë e lëvizjes si të drejtë elementare të njeriut. Sa për dialogun me Serbinë, ai nuk ka alternativë. Ne duam të përfundojmë me një marrëveshje historike përfundimtare procesin e normalizimit dhe të pajtimit, deklaroi presidenti i Kosovës. Dëshmi të reja për përfshirjen e Rusisë në një tentativë për grushteti vitin e shkuar në Maltëzi janë bërë publike gjatë gjykimit. Një prej dëshmitarëve tha se ishte paguar nga agjentët e shërbimeve sekrete ruse për të rrëzuar qeverinë dhe për të penguar antarësimin e vendit ballkanik në NATO. Dëshmitari kyçi procesit gjyqësor të komplotit për grushtetin në Malin e Zi pohoi përpara gjykatës se ishte paguar nga agjentët e shërbimeve të inteligjencës ruse për të organizuar rrëzimin e qeverisë. Qëllimi i këtyre përpjekjeve sipas Sasha Singjelić ishte të pengohej antarësimi e vendit në NATO. Organi i akuzës thotë se Singjelić është personi i vetëm që pati kontakt direkt me dy oficerët e shërbimit sekret të Moskës, Eduard Shishmakov dhe Vladimir Popov, të akuzuar si organizatorët e komplotit, që duhet të vijej në jetë ditën e zgjedhjeve 16 tetor 2016. Në seancën dëgjimore të transmetuar live nga disa televizione malazeze, Singjelić tregoi se si kishte vendosur kontakte me Shishmakovin e dha detaje mbi takimet e shumta të tyre në Moskë nga viti 2015 deri në atë pasues, si dhe organizimin e logjistikës së grushtit të dështuar të shtetit. Në njërin prej mesazheve që mori nga rusi pak muaj përpara zgjedhjeve thuhej: "Boll, nuk më tolerojnë më, në Malin e Zi autoritetet duhen përmbysur, Gjukanović me gjithë bandën e tij." Sipas hetuesve, Singjelić ka marrë nga rusët 200.000 euro dhe këto para i kanë ndarë më pas me pjesën tjetër të pjesëtarëve të grupit. Gjyqi në Podgoritë cilësohet si procesi më i madh i këtij lloji në rajonin e Ballkanit për shkak të implikimit rus në këtë ngjarje. Në të kaluarën Moska ka qenë jo vetëm kritike e ashpër e hyrjes së Malit të Zi në NATO, por jo rrallëherë ajo dhe e ka kërcënuar ish Republikën Jugoslave nëpërmjet zyrtarëve të saj, që të mos i bashkohet Aleancës Veriatlantike. Në Spanjë po debatohet sot përpjekja e qeverisë për të reduktuar autonominë e Katalonjës. Kryeministri Mariano Rajoy i kërkoi Senatit të miratojë sundimin direkt të krajinës. Kundërpërgjigja e Parlamentit Rajonal të Katalonjës nga ana tjetër është shpallja e pavarësisë, për të cilën po votohet në këto çaste. Kryeministri spanjoll Mariano Rajoy i kërkoi senatorëve të aprovojnë vendosjen e kontrollit të drejtë për drejtë mbi Katalonjën në mesin e krizës së thellë politike që ka shkaktuar përpjekja e rajonit për pavarësi. Nuk kam rrugë tjetër, tha Rajoy, përveç se të shkarkoj presidentin Carles Puigdemont, zëvendësin e tij dhe të gjithë ministrat rajonal. Fjalimi i kreut të ekzekutivit u prit me duar trokitje në Senat, ku Partia e Vet Popullore ka shumicën. Masat e jashtëzakonshme janë të nevojshme sepse nuk ka zgjidhje tjetër për Katalonjën përveç rikthimit të ligjit, demokracisë dhe stabilitetit. Qeveria e tjeshme po përçan familjet e po gjymton shoqërinë. Njerëzit kanë vuajtur që tani mjaftueshëm. Paqartësia situatës ka larguar bizneset nga rajoni. Ajo që u nevojitet katalanasve është mbrojtje nga imperializmi spanjoll, siç i thon ata, por nga një minorancë që në mënyrë të patolerueshme shpallin veten pronar të Katalonjës. Parlamenti katalanas ndërkohë po shikon mundësinë e shpalljes së pavarësisë. Debati nisi të njëjtën pasi Puigdemont nuk i dha rrugë zgjedhjeve të reja, ashtu siç pritej gjerësisht, dhe në vend të kësaj i bëri thirrje ligjvënësve katalanas të japin ata një përgjigje ngërçi të krijuar. Propozimi për implementimin e rezultateve të referendumit pritet t'ju paraqitet deputetëve gjatë ditës së premte. Separatistët e vijës së ashpër vazhdojnë të këmbgulin për shkëputje. Ne do të vazhdojmë të ndjekim rrugën e një republike katalanase, tha njëri prej tyre, ligjvënës i COP-s së ekstremit të majt, e cila i ofron mbështetjen kyçe koalicionit qeverisës pro-mëvetësisë. Ndërkohë do të lidhemi tani me pamjet e drejt për drejta që ofron kanali televiziv BBC, ku parlamenti katalanas votoi në mënyrë të fshehtë
lidhur me propozimin e mbështetësve për deklaratën e shpalljes së pavarësisë. Ky votim zhvillohet pak pasi kryeministri spanjoll Mariano Rajoy, sikurse tham edhe në kronikën e mëparshme, i kërkoi senatorëve të aprovojnë vendosjen e kontrollit të drejtpërdrejtë mbi Katalonjën në mesin e krizës së thellë politike që shkaktoi përpjekje e rajonit për pavarësi. Votat në këto moment po numërohen dhe pas pak do të shpallet edhe rezultati. Presidenti Amerikan Donald Trump urdhëroi publikimin online të 2800 dokumenteve që lidhen me vrasjen e John Kennedyt gati gjysmë shekulli më parë, por për shkak të trysnisë nga FBI dhe CIA vendosi të bllokojë një pjesë të informacioneve që duhet të shfrytëtohen të paktën edhe për 6 muaj. Deri tani të dhënat nuk janë bombastike, por kanë hedhur më shumë dritë mbi ngjarjen. Donald Trump i dha dritën jeshile publikimit online të 2800 dokumenteve mbi vrasjen e John Kennedyt, por jo të gjitha dosjet e fsheta do të hapen për publikun, duke ushqyer kështu në vazhdim teoritë e konspiracionit që nuk rreshtin prej vitesh. Shefi i Shtëpisë së Bardhë dorëzua përpara presioneve të CIA-s dhe FBI-s që argumentojnë se për arsye të sigurisë kombëtare, disa prej të dhënave duhet të mbeten sekrete. Bëhet fjalë për rreth 500 dokumenta, shqyrtimi të cilave sipas Trump do të kërkojë edhe të paktën 6 muaj kohë. Vendimi republikane shkaktoi zhgënjim dhe polemika. Çfarë fshihet në këto qindra faqe të mbyllura? A nuk ishin 25 vjet, një kohë mjaftueshme për të përgatitur për afatin historik? Dokumentet e bëra publike kanë hedhur pak më shumë dritë mbi ngjarjen e bujshme, edhe pse asnjë prej tyre nuk është bombastike. Ato tregojnë se FBI-a e kishte paralajmëruar policinë e Dallasit mbi rrezikun e vrasjes së Lee Harvey Oswald dhe zyrtarët sovjetik druheshin se mos Washingtoni do t'ja vinte Moskës fajin për vdekjen e Kennedyt e do të niste ndonjë luftë me raketa. Oswaldin ata e përshkruanin si manjak nevrotik. Mësohet nga ana tjetër se vetëm 25 minuta përpara se plumbat të përshkonin trupin e Kennedyt, një reporter i gazetës britanike Cambridge News kishte marrë një telefonat anonime ku i thuhej ti telefononte nga ana e tij ambasadës amerikane për një lajm të madh. Lee Oswald, që kishte qenë i arratisur në Bashkimin Sovjetik, nuk e pranoi asnjëherë se ishte ai që qelloi mbi presidentin dhe 2 ditë pas episodit edhe vetë u vra nga Jack Ruby, pronari i një klubi nate, duke shtuar kështu frikën se bëhej fjalë për një komplot. Greqia ka marrë 800 milion eurot e fundit nga mekanizmi Europian i stabilitetit, i cili u krijua posaçërisht për të zgjidhur krizën financiare greke. Ekspertët presin një ndikim pozitiv në ekonomi nga disbursimi i këstit të fundit. Mekanizmi Europian i Stabilitetit ka miratuar disbursimin e pjesës së mbetur nga kësti fundit i Fondit të Ndihmës Financiare për Greqinë me vlerë prej 800 milion euro. Lirimi i fondeve është kryer pasi përfaqësuesit e kreditorëve kanë konfirmuar respektin e afateve kohor për reformën e sigurimeve sociale, likuidimin e borxheve të prapambetura të sektorit publik dhe rillogaritjen e pensioneve. Siç ka theksuar shefi i këtij mekanizmi, Klaus Regling, Greqia ka tejkaluar synimin e parashikuar në program dhe kjo do të ketë një ndikim pozitiv në ekonominë e vendit. Bashkë me pjesën e fundit të këstit, Greqia ka marrë nga ky mekanizëm financiar i krijuar posaçërisht për krizën greke dhe më pas në përgjithësi për krizat financiare në Eurozonë, mbi 40 miliardë euro nga paketa prej 86 miliardë parashikuar në programin e saj të tretë të ndihmës nga kreditorët e huaj, që planifikohet të mbarojë në gusht të vitit 2018. Ndërkohë Athina vazhdon në një klim pozitive negociatat me ekspertët e grupeve të kreditorëve për mbylljen e vlerësimit të tretë të këtij programi, për të cilin burime qeveritare shprehen me optimizëm se mund të përfundojë deri në fund të këtij viti. Megjithse ka disa shqetësime në lidhje me reformat tatimore, ndryshime në tregun e punës, privatizimin e korporatës publike të energjisë apo dhe të operatorit të rrjetit të gazit natyror, kryeministri Tsipras ka premtuar orët e fundit një lehtësim tatimor për grekët me të ardhurat të ulta dhe të mesme në fund të vitit 2018. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku. Dhjata e re protestantëve u botua në gjuhën shqipe 2 shekuj më parë. Në një aktivitet të organizuar në Tiranë, studiuesit thanë se kjo dëshmon përpjekjet e shqiptarëve që të lexonin fjalën e Perëndisë në gjuhën e tyre. Robert Pinkerton nga shoqëria britanike u interesua për gjuhën shqipe në vitin 1816, duke kontraktuar Vangel Meksin si përkthyes dhe Grigor Gjirokastritin si redaktor, për të botuar për të parën herë dhjatën e re në gjuhën shqipe, shtypur me gërma greke në vitin 1827 në Korfuz, që nga ajo kohë kanë kaluar 2 shekuj që libri shqip dhe veprimtaria protestante kanë ecur për krah. Përpjekjet që shqiptarët të lexonin
fjalën e Perëndis në gjuhën shqipe vinë për herë të parë në kuptimin e botimit të një libri real, pikërisht përmes lëvizjes protestante. Prej shtëpisë së mirënjohur të botimeve biblike dhe për vendet e huaja në Londër, financimeve të tyre, përpjekjeve për gjetur gjuhëtarët e duhur, përkthyesit e duhur, teologët e duhur shqiptarë që do të merrnin përsipër këtë përkthim në gjuhën amtare. Në ekspozitën e çelur në Bibliotekën Kombëtare pasqyrohet përmes veprave rrugëtimi 200 vjeçar i kulturës biblike dhe librit shqip, i cili tani për lexuesin gjendet i ribotuar. Këto tekste që ne kemi sjellë këtu kanë riardhur mbas 90-s në botime të bukura, luksoze dhe cilësisht të punuara edhe nga ana filologjike shumë mirë përmes kontributit profesor Xhevatloshit, po dhe të profesoresh Teuta Toskës. Mund të shikoni dhe ta shijoni tashmë shqipen e Kristoforidit ose të Vangelmeksit përmes këtyre botimeve. Edicionin e 3 të Colors of Albania e fitoi një vajzë e lindur në Japoni, por që jeton në Rusi. Ministrat Bushati dhe Kumbaru e vlerësuan këtë nisëm si një mundësi të mirë për të promovuar Shqipërinë në botë. Alla Simacheva, e lindur në Tokyo, ardhur nga Rusia dhe me një shqipe gati perfekte, është fituesja e edicionit të 3 të Colors of Albania, konkursi fotografik i çelur në fillim të sezonit nga Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme. Për mua kjo është shumë e rëndësishme sepse unë vin nga Rusia edhe e di historinë e marrëveshjeve tona, edhe i di që për momentin lidhja ndoshta nuk është kaq e fortë siç ka qenë. Jam shumë krenar që nëpërmjet fotografisë që mund të postohet thjesht në rrjetet sociale, ta kemi sa më shumë turistë të apasionuar ndaj vendit tonë. Kreu i diplomacisë shqiptare tha në mbrëmjen përmbyllëse të këtij konkursi se arkiva e kësaj nisme në vetëm 3 vite ka më shumë se 20.000 fotografi. Interesant është fakti se krahas fotografive nga vendet njohura si Thethi, Dermiu, Valbona, gjejmë edhe fotografi nga vende më pak njohura, por me bukuri po aq mahnitse, si Vermoshi, kanjonet e Erzenit, fushat e Mallakastrës, banjat e Bënjes apo Shkopeti. Unë besoj që do të ketë edhe vazhdim kjo garë, ky konkurs, që nuk është vetëm një mundësi për fotografët e rinj, për artistë e rinj, për të promovuar aftësitë e tyre dhe talentin e tyre, por është mbi të gjitha një mundësi e mirë për t'i kujtuar juve këtu dhe të gjithë miqve tuaj kudo në botë se sa e bukur është Shqipëria. Tetori është muaj i luftës kundër kancerit të gjirit. Lesha u zgjodh këtë vit për të zhvilluar një aktivitet për sensibilizimin e vajzave dhe grave për këtë sëmundje. Jo vetëm të mbijetuarat, por edhe familjarët e tyre kanë përcjell mesazhe në këtë aktivitet, të mbështetur nga ambasada amerikane dhe Top Media. Unë jam Nertila, jam mbartëse e kancerit të gjirit, mbartëse e një kanceri tjetër pranë mitrës të cilit ja hodha. Kanceri nuk është asnjë gjë e rëndësishme. Nëse do të ndërgjegjësohemi të gjithë dhe ta parandalojmë në kohë. Mesazhi im për burrat është që sigurisht, duke qenë se ju e dini vetë se pa grua nuk ka as themel, as çati shtëpie, as një gjë të tillë. Padyshim një dhuratë mund t'ja bëni përveç ndonjë debati, ndonjëherë të cilit mund t'i kërkoni falje, mund të jetë padyshim edhe një vizitë si dhuratë te mjeku. Ky është mesazhi i kësaj nëne nga Lezhë, nga ku u zhvillua një ecje simbolike për të ndërgjegjësuar të gjithë gratë dhe jo vetëm në luftën kundër kancerit të gjirit. Shoqata kristiane e grave, mbështetur nga ambasada amerikane dhe Top Media, synojnë që nëpërmjet këtyre fushatave të informojnë çdo grua dhe burr që kanceri i gjirit, nëse kapet në kohë, kurohet. Ju lutem kujdesuni për veten, ju lutem kujdesuni për shëndetin tuaj, bëni analizat sa më shpesh të jetë mundur. Ju lutem bëni mamografin. Sëmundja vdekjeprurse prek çdo vit 550 vajza dhe gra dhe mbi 70% e tyre diagnostikohen në fazë të avancuar. Zëvendës Ministre e Shëndetësisë e pranishme në këtë aktivitet u kërkoi grave të mos hezitojnë por të shfrytëzojnë mamografitë e lëvizshme që shkojnë në çdo qytet. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale disponon edhe 2 mamografi të lëvizshme, të cilat nuk janë të disponueshme vetëm gjatë muajit tetor, muajit të ndërgjegjësimit ndaj kancerit të gjirit, por janë të disponueshme gjatë gjithë vitit. Ministri e Arsimit Lindita Nikolla ju drejtua mësuesve që të flasin më shumë rreth këtyre sëmundjeve në klasë. Së pari bëni ju të parat mamografin. Të flisni, jo vetëm me nxënësit tuaja, por edhe mamat e nxënësve tuaja,
në mënyrë që ne këtë ta bëjmë një betejë të fituar fort, betejën e parandalimit kancerit të gjirit. Ambasada amerikane është një ndër mbështetësit kryesor në këtë fushat ndërgjegjësuese. Përgjegjësia kundër kancerit të gjirit dhe aktivitetet të tjera të mbajtura çdo tetor si pjesë e muajit të ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit ndihmon për të përqendruar vëmendjen e publikut në këtë çështje serioze. Top Media, bashkë me partnerë të tjerë, ka mbështetur për të 9-tin vit shoqatën kristiane të grave për të zhvilluar fushata ndërgjegjësuese për luftën kundër kancerit të gjirit. Dhe përpara se të ndajemi edhe një lajm I minutave të fundit, me 70 vota pro, 10 kundra dhe 2 abstenime, Parlamenti Katalanas ka shpallur pavarësinë e një anshme nga Spanja. Votimi u zhvillua në mënyrë të fshehtë, sikurse e pam edhe pak më parë, pak orë pasi kryeministri Mariano Rajoy I kërkoi Senatit aktivizimin e nenit 155, një nen I cili parashikon vendosjen e sundimit direkt mbi rajonin e pasur. Dhe ne këtu kemi përfunduar. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë mirupafshim.